Përshëndetje shikues të nderuar të TVM2 nga studio e emisionit Argument. Jemi këtu për të diskutuar dhe debatuar rreth aktualitetit politik në vend. E kur jemi të aktualitetit politik, sigurisht që vendin kryesor në për edicionet informative po vazhdon të ketë procesi ndryshimeve kushtetuese. Me aq sa po ngushtohet afati për miratimin e ndryshimeve kushtetuese, aq më shumë po bëhet aktuale dhe e rëndësishme kjo temë. Këtë temën do ta diskutojmë gjatë emisionit të sonëtëm, por duke mos anashkaluar edhe tema tjera aktuale si që janë bashkëpunimi opozitar me Lëvizje Besa dhe Alternativës. Për të diskutuar edhe këtyre tematikave, në studio kam të ftuar në cilësinë analistëve politik, zotin Xhelal Neziri. Zotin Neziri, mirë se erdhët në Argument. Si dhe analistin Ilir Luma. Zotin Luma, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Argument. Mirëmbrëma, përshëndetje. Zotri Luma, do ta filloj me juve. Në nëntor duhet të mbaron edhe skriningi dhe finalizimi i procesit të ndryshimeve kushtetuese. Duke i parë rrethanat politike, duke i parë deklarimet publike të partive politike, sidomos këtu me theks të veçantë opozitës maqedonase, sa jeni optimist për kryerjen me sukses të këtij procesi? Po që se fillojmë nga fundi, sa jam optimist në lidhje me paralajmërimin, por edhe detyrimin e qeverisë për t'u rrek me punë serioze dhe për të kriju një klim për të arrit atë që është kërkesë e Unionit Europian, pra ndryshimet kushtetuese, si kërkesë tani më e palës bullgare, që të hapen mundësit e vazhdimit të bisedimeve të Maqedonisë me përfaqësues të Unionit Europian në rrugtimin e saj drejt këtij institucioni, unë ju shumë mirë that sa kalon koha, unë edhe më shumë nuk jam gjithaq optimist se në këtë drejtim punët do vënë ka e mbara. Mirë po, ajo që mua më çudit në këtë drejtim është qëndrimi i atyre forcave politike udhëhequr nga VMRO-DPMNE-ja që tregojnë një ngurtësi dhe një intolerancë, madje kisha për të thënë një kokëfortësi, sikur kjo parti politike mos kishe dalë nga gjiri i këtij shteti, i popullatës së këtij shteti dhe me qëndrimet e veta, si që ta thashë, anti-reformave apo ndryshimeve në kushtetut, tregon një qëndrim shumë jo politik, që në fakt me këtë qëndrim e damton ardhmërinë e Maqedonisë, ardhmërin integruese europiane të Maqedonisë. Dhe po qëse, diçka deri në tetor në ndor nuk ndryshon nga anë e kësaj partie, unë kujtoj se do të dështoje gjithë ky proces dhe Maqedonia faktikisht do të humbe atë ritëm që arriti me shumë mundime për i qeli portat, ashtu të them, në fakt tani më janë gjysmë të hapura për të qenë deri në fund të për krah të çelur e këto dyer, duhet pikërisht të ndodh ajo që duhet të ndodh deri në nëndor të këti viti dhe bulgarët të inkorporohen bashkë me disa bashkësi etnike në preambullun e kushtetutës së Republikës së Maqedonisë. Për ndryshe, punët Maqedonia do të ketë keqe më keqe. Zotër Neziri, e di që keni qenë optimist përsa i përket procesit të ndryshimeve kushtetuese, a vazhdoni të jeni optimist e ndër? Unë jam optimist për shkak se bën një krahasim shumë të thjesht midis strukturës politike që miratoi ndryshimet kushtetuese të vitit 2018, kur u ndryshua kushtetuta me qëllim që të ndryshohet emri i shtetit dhe të
zbatohet marrëveshja e prespës e lidhur me Greqinë dhe strukturës politike tani. Se mos nëse krahasojmë VMRO-n e atëhershme me VMRO-n e tashme, për shkak se është e vetme parti që ka kundërshtuar marrëveshjen e prespës dhe tani kundërshton më fuqishëm marrëveshjen me Bullgarinë. Me gjithë atë, kreu i kësaj partie thotë se nuk është ai formacion i njëjtë i VMRO-s siç ka qenë atëherë. Po mendoj se nuk është i njëjtë, po është disi më i butë se sa ai që ka qenë më herët. Ju e mbani mend se kishim të bëjmë me një formacion politik të VMRO DPMNE-s ose leadership i cili organizoi 27 prillin të 2017-s kur Boric mos lejoi rotacionin e pushtetit. Ishte i involvuar në disa skenare të ndryshme për destabilizimin e vendit. Kishte qëndrim shumë më të fuqishëm anti-evropian dhe anti-NATO. Dhe duke marrë parasysh këtë pikturë ose këtë imazh që kishte atëherë VMRO dhe PMNE-ja, megjithatë u gjet mënyra, siç tha më duket komisioneri për zgjerim në atë kohë, një rrugë ballkanike që të arrihet deri te 2/3 e votave. Dhe tani kur e kemi parasysh këtë VMRO tani që është kundërshtuese, refuzuese e marrëveshjes me Bullgarinë, mirë, por nuk është aq antiperendimore ose anti-evropiane, anti-NATO, si që ka qenë ajo e 2018-ës, mendoj se ka shumë gjasa që të arrijet një marrëveshje midis qeverisë dhe VMRO DPMNE-s, me qëllim që të ketë një votim konsensual ose një numër stabil me të cilët do të kalojnë ndryshimet kushtetuese. Fundja VMRO DPMNE asë nuk i ka kundërshtuar në fakt ndryshimet kushtetuese si të tilla, as nuk e kundërshton përfshirjen e bullgarëve në preambulën e kushtetutës, por kërkon një marrëveshje, do thoja, një dill me qeverinë e Kovacevskit, një dill i cili normalisht që do të ishte një lloj pazari që të marrë diçka me qëllim që të votojë ato ndryshime. Ose varianti i dytë, siç ka thonë edhe vetë lideri i opozitës Maqedonase, është që të ndryshohet kjo qeveri, pra të shkohet në zgjedhjet parakoshme, dhe qeveria VMRO DPMNE-s të marrë përsipër që të siguroj 80 deputet. Pra mendoj se atmosfera është shumë e relaksuar se sa ajo që ka qenë në 2018-ën, dhe për këtë arsye mendoj se ka shumë hapësirë që të gjendet një mënyrë. Mund të gjendet një mënyrë, si që thatë jo, konsensuale dhe jo si e vitit 2018 që ishte... Ka, mendoj se tani Kovacevski bëri ofertën publike drejtë Mickovski, që të takohen dhe të diskutojnë se si t'ja bëjnë me ndryshimet kushtetuese. Mickovski e pranoj këtë ofertë dhe që duke do të takohen mbrenda këtyre ditve, ose mbrenda 10 ditve. Dhe kjo periudhë mendoj se dhe do të caktoj kahun e lëvizjes ose zhvillimit proceseve që kanë bënë me ndryshimet kushtetuese dhe rrjedhimisht edhe me procesin e negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe pikërisht kjo periudhë mendoj se do të qartësoj edhe më shumë pozicionin e opozitës, do të qartësoj edhe më shumë ofertën e qeverisë kundrejt VMRO DPMNE-s dhe skenarët e mundshme. Dhe tani, atë midis skenareve që mund të ndodhin si pas me është, një qeveri, do të thoja, ekspertësh, e zgjeruar, e stilit përzhinos, e cila do të përfshinte edhe VMRO DPMNE në qeveri, dhe si e tillë do të bënte këto ndryshime kushtetuese, si që ndodhi me qeverin e përzhinës në 2016-ën, kur u menaxhua ajo krizë. Dhe tani çfarë implikime tjera do të ketë, ajo mbetet të shihet, mirë po, është fakt se VMRO DPMNE kërkon diçka, kërkon material, kërkon kompromis, kërkon të fitoj politikisht me qëllim që të mbështes ndryshimet kushtetuese dhe është shumë legjitime ky qëndrim. Nga natyra. Po. Qëse, po kam, po qëse nisemi nga një konstatim të një më bërë publik se qeveria ka formu një komision që duhet punoje. Po, grup pune. Një grup pune, pa, po, pikrish grup pune, që duhet punoje në drejtim të pregaditjes amandamenteve
rreth ndryshimeve kushtetuese dhe arsyetimit kuptohet të këtyre ndryshimeve dhe vëmëroja në mënyrë drastike bojkoton këtë me mos pjesëmarrjen e vete në të antarëve të vet në këtë e bën atë që thash se fillimisht edhe un kisha mendime se ka mundësi të gjindet dëni shtek, dëni zgjidhje apo diçka tjetër. Çka e shtyn? Kjo është shumë e rëndësishme të analizohet. Çka e shtyn vëmëron të veprojë në këtë drejtim? Ndonse ajo është sakt se vëmëroje publikisht Mickovski deklaron se nuk ka asgjë me inkorporimin e bulgarëve në preambulën e kushtetutës Maqedonisë. Se pasu e shka e shtyn? Këtë e parashtron edhe ambasadori i Hollandës Kop, zoti Kop në një intervist, Dirk Jan Kopi, i cili në mënyrë shumë taksative dhe shumë të qartë spjegon disa gjëra se po që se kalon ai opcion dhe vëmëroja mbetet deri në fund në qëndrimin e vetë, pra me ato kushtëzimet se gjithsesi duhet zgjedhjet parakoshme dhe pastaj të hymë në të bisedojmë për ndryshimet kushtetuese. Zoti ambasador, zoti Kop, thot se në këtë fazë, kur Maqedonia tani më është në këtë rrugëtim, zhvillohen bisedimet me përfaqësues të Unionit Europian, është nën vëzhgimin e çarçeve të Unionit Europian drejtim të reformave. Zoti Kop po ashtu ka vërejtje shumë madje në atë fare nuk e ka përdor fjalorin diplomatik dhe thot se reformat e paralajmëruara po thuaj se janë kanë dështuar. Korrupcioni është në kulminacion. Gjyqësori nuk funksionon. Po zotë Luma, sa do t'japim frut këto kjo ofanziv diplomatike, e cilat gjithë dhëtë të mëtej, për është edhe me zëshme. Ne kishim vizitën e senatorit Amerikan Chris Murphy, i cili tha se po që se Maqedonia e Veriut nuk përfundon procesin e ndryshimeve kushtetue, se do t'a vëmë në pikpyet jelë partneritetin me mes Maqedonisë e Veriut dhe Shëbave. Pikërisht, në vitë njëtë ambasadori Amerikan. Pikërisht, kjo që është, unë kam njohuri, por jo në atë aqë sa jam informuar me deklaratat, me intervistën e zotit Kop, ambasadorit Hollandës, i cili në mënyrë të qartë, ja bën me dje vëmëro se ti, si parti politike, si formacion politik, me veprimet e tua, je kundra rrugëtimit të Maqedonisë drejt Unionit Europian, sepse po që se nuk ndodhin ndryshimet në kushtetu deri në fund të këtë vite, ashtu të them figurativisht, edhepse është cek tetori dhe nëntori, si data përfundimtare që duhet ndodhin këto, Maqedonia do ngece 3 deri 4 vjetë do vonohet në këtë drejtim. Pa me ndonë që do të reflektoj vëmëro do pëmëneja? Po që se, jam i sigur që edhe Mickovski, edhe vëmëroja, edhe ato qarqe politike që janë në një farë forme, dalin me kushtëzime, me kërkesa që nuk janë në favor të proceseve të gjithë mbarshme, sepse Maqedonia në këtë fazë ballafaqohet me krizën energjetike, me krizat ekonomike, problemet të reformave në veçanërisht në gjyqësor, krizat që ndodhi me këshillin gjyqësor që zoti Kop është jashtëzakonisht i dëshpëruar me atë që ka ndodhur në këtë institucion të gjyqësorit. Pra, po që se Mickovski nuk e sheh dhe në mënyrë taksative, fjalë për fjalë, nuk e përcjell mendimin e ambasadorit të Hollandës, atëherë del pikërisht ajo që paralajmëron vetë ambasadori, se ky formacion në fakt është edhe kundra integrimeve europiane të regionit, por edhe të vetë Republikës e Maqedonisë.
Çka është ideja përfundimtare atë që e parashtruat ju që pyetët e zotit Mickovski mund ne vetëm të parashohim pak a shumë të supozojmë nuk kem un personalisht nuk kam argumente por veprimet e këtilla shkojnë në favor të atyne forcave që duan të destabilizojnë edhe Ballkanin edhe regionin edhe këtë çdo destabilizim i Ballkanit i regionit tani më kemi edhe atë se çka ndodhen edhe në Kosovë shkon në favor të atyne forcave që thonë se ka forca pro-ruse këtu në Maqedoni që po edhe në region që nuk ja duan të mirën regionit. Një konstatim shumë interesant që unë si kam gjatë sondazheve që janë bërë zoti Kop parashtron edhe këtë pyetje. Si mundet tot gjatë sondazheve personaliteti të ketë shkallën më të lartë të rejtingut Putini, Vladimir Putini. Atë me këtë edhe përmbyll ai mendimin e vet. Do më thamë, këtu në Maqedoni nuk është vetëm VMR-ja si parti, ku ka mbështetës shumë të fortë të tij. Me gjitha këto, zotri Naziri përmenda para praktikisht do ditë më tepër, po fuqizohet, themi ajo ofanziv diplomatike e cila po vjen këtu dhe po i jep mesazhe, do të kisha thënë të qarta. Mendoni se do të japin frut këto deklarime publike? Po mendoj se ndihmojnë dhe në fakt paralajmërojnë se çfarë mund të ndodhë nëse nuk miratohet në ndryshimet kushtetuese. Dhe duhet të sqarojmë para opinionit se ndryshimet kushtetuese burojnë nga propozimi francez i cili u miratua vjet edhe në Sofia edhe në Shkup nga dy parlamentet respektive me qëllim që vendit të hap procesin e negociatave dhe të nisë procesin e screeningut. Dhe ky propozim francez është në fakt aneks i traktatit miqësisë mirë, një marrëveshje që u nënshkrua në 2017 midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, e që kishte për qëllim të zgjidhë disa mosmarrëveshje ose çështje të cilat kanë bënë me të kaluarën e përbashkët ose të veçantë të dy popujve. Andaj edhe mos respektimi i marrëveshjes pra i traktatit fëqinësisë mirë të vitit 2017, soli 2022 më propozimin francez, dhe tani është vënë para kusht, ose është pjesë e kornizës negociuese pikërisht ky dokument, pra kjo marrëveshje, ky traktat, dhe bëhet kriter për integrim në Bashkimin Evropian. Dhe tani nëse një vend nuk është i gatshëm që të përmbush kriteret për integrim në Bashkimin Evropian, atëherë Bashkimi Evropian mund të mos jetë fare interesuar që ta pranoj në radhët e veta, veçanërisht kur bëhet fjalë për një shtet të vogël dhe të parancishëm si Maqedonia e Veriut, dhe ky do të ishte një skenar shumë i keq. Andaj edhe diplomatët e huaj vinë dhe paralajmërojnë vendin, se nuk do të jetë fokusi, ai spotlighti, nuk do të jetë për herë mbi rajonin, mbi Maqedoninë. Ka dhe do të ketë prioritetet tjera në të ardhmen, sidomos ato që lidhen me Ukrajinën. Do të kjenë prioritet marrëdhëniet Kosovë-Sërbi, do të jetë prioritet Bosnia, kështu që është Shqipëria mund të shkëputet, pasi është në një grup me Maqedoninë e Veriut, mund të shkëputet dhe të ecë për para, ndërko që Maqedonia të humpë, si që përmendi edhe Iliri, të humpë 3-4 vite, duke pritur do një marrëveshje më të mirë të cilën nuk do të ketë, ka këtë tregon edhe përvoja me Greqinë, ku disa marrëveshje të mëparshme ishin shumë më të favorshme se sa kjo e fundit që unë shkruaj. Pra çdo herë vin për palën e dobët në një kontest, në një çështje, për herë merr marrëveshje më të dobta ose më të këqija, ndërkohë që pala e fortë për herë është ajo që përfiton për sa kohë zgjatet procesi. Andaj edhe ky është qëllimi i ndërkombëtarëve. Vin të tregojnë se është shumë rrezik që vendi të humbë këtë shans dhe është shumë rrezik që vendi të ngecë në integrimet evropiane. Kemi tre grupe të cilët janë nga Ballkani Perëndimor dhe që janë pjesë e procesit integrues. Pra grupi i parë është Serbia dhe Mali i Zi. Mali i Zi filloi në 2012-ën negociatat, Serbia në 2014-ën dhe kanë mbyllur disa kapituj. Dhe këto dy vende pritet të antarësohen të parët nga Ballkani Perëndimor në Bashkimin Evropian.
Pastaj në grupin e dytë janë Shqipëria me Maqedoninë e Veriut. Kanë nisur tani procesin e negociatave dhe besohet se deri në 2030 mund të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe ka, është grupi i tretë i cili nuk ka statusin e vendit kandidat, pra nuk dihet edhe ardhmja faktikisht e këtyre shteteve. Nuk dihet se çfarë forme do të kenë të ardhmen, çfarë rregullimi shtetëror, si do të duket harta e tyre. Pra ka shumë pikpyetje për këto shtete, që implikon edhe sigurinë e vet këtyre shteteve, pra bëhet fjalë për Bosnjë e Hercegovinë dhe Kosovë. Pra nuk kanë asnjë marrëveshje përveç asaj të asociimit stabilizimit, asnjë proces i cili mund të jetë i parashikueshëm se si do të lëvizin gjërat në drejtim të integrimit evropian, kur do të mund të bëhen pjesë e integrimit evropian dhe si do të mund të bëhen pjesë atij integrimi. Pra nëse Maqedonia bie në këtë kategori të tretë, ku ka shumë pikpyetje, pra do të ketë shumë pikpyetje edhe për Maqedoninë e Veriut. Nëse një zgjidhje do të thoja e mundshme territoriale për Bosnjën, për Kosovën, gjithsesi në atë rast do të reflektojë edhe te Maqedonia e Veriut. Ka shumë rrezik që përmendi vendi të lihet në këtë pako, në këtë kategori të tretë, kur ka gjasa që të lëviz shumë më shpejt përpara. Andaj edhe është, u mendoj se këtu është në këtë moment është përgjithësia te VMRO dhe PMN, për shkak se sado që të bëjmë bashk partitë shqiptare dhe LSM-ja dhe partitë tjera që janë për integrim në Bashkimin Evropian, pa status e 8 deputet VMRO dhe PMN nuk mund të kalojnë këto ndryshime. Andaj edhe bën VMRO dhe PMN shumë përgjithëse për këtë proces. Për çdo dështim i këtij procesi do t'i faturohet gjithsesi VMRO dhe PMN. Nuk duhet besuar se me faktin se vendi është antar i NATO-s dhe gjithçka është e kryer. Ju e keni rastin e Greqisë, e cila në periudhën 2013, 15, 16, kaloi një periudh shumë të rëndë ekonomike dhe sociale. Ju kujtoni që çfarë trazirash kishte në rrugët e Athinës dhe rrugët e qyteteve të Greqisë, sa njerëz mbetën pa ekzistencën e tyre. Pra kishte një blokadë totale financiare të Greqisë, pikërisht për shkak të mos respektimit të instruksioneve të Brukselit kur bëhet fjalë për mënyrën e menaxhimit të resurseve shtetërore dhe financat e shtetit. Dhe në këtë rast mund ta mendoni se çfarë rreziku, me çfarë rreziku do të ballafaqohet Maqedonia e Veriut nëse nuk arrin të i kalojë këto ndryshime. Pra është shumë dashamirës ose janë shumë dashamirës ndërkombëtare që vijnë këtu dhe mundohen të ushtrojnë një farë, nuk do të thoja presion, por një farë ndikimi te autoritetet politike në vend që të mendojnë më seriozisht për këtë proces. Mendojnë që ka nisur ai reflektimi me vetë ato që pranoi Mickovski të ulet në një takim me kryeministën Dimitar Kovacevski dhe a mund të pritet ndonjë rezultat pozitiv nga këtë? Po mendoj se do të reflektoj, për shkak se nuk VMRO dhe PMN dëshiron pushtetin dhe nëse nuk ke një shtet stabil në një proces të qëndrueshëm, nuk të duhet edhe pushteti. Pra se ke një vend të cilë do tjeti blokuar nga financat evropiane. Ju duhet të keni parasysh se COVID, kriza e COVID-it, kriza me inflacionin, kriza me shtrejtimet, kriza me mungesat e ndryshme të prodhimeve ushqimore, kriza energjetike. Si u menaxhuan? U menaxhuan me miliona që kanë ardhur nga Bashkimi Evropian. Nuk kanë ardhur nga vendet tjera. Dhe pikërisht aty edhe e ka theksin edhe ambasadori në intervistën që e përmendi zoti Iliri, u thotë që është e paspjegueshme, është absurde pasqyra ose ai imazhi i Evropës në opinionin publik maqedonis, pra ai euroskepticizmi dhe ai qëndrimi anti-BE në momentin kur BE është gjithmonë me ndihmë financiare konkrete në çdo krizë me të cilën ballafaqohet Maqedonia e Veriut. Dhe tani nëse ju nuk ecni përpara duke respektuar marrëveshjet që keni nënshkruar me fqinjët, atëherë dhe Evropa nuk ka se çfarë investon më këtu. Dhe në rast që nuk investon këtu Evropa, Maqedonia e Veriut nuk do të jetë më një vend stabil. Jo vetëm nga aspekti sigurisë, po edhe nga aspekti social. Dhe në atë rast çfarë nevoje ka për pushtet VMRO dhe PMN. Andaj mendoj se do të ketë një ofertë konkrete VMRO dhe PMN. Tash nuk e di, nuk kam informacion se çfarë oferte. Me siguri duhet të jetë një qeveri më gjithë përfshirëse,
ku do të jetë pjesë e procesit edhe VMRO DPMNE, ku do të marë pjesë të përgjithsisë edhe VMRO DPMNE, mbase do të kërkojë edhe resorët të cilat lidhen drejt për drejt me procesin e integrimit dhe me procesin e negociatave me Bullgarinë, me qëllim që të marë një pjesë të meritave që vendi do të kaloj këtë pengesë të madhe dhe do të ecë më shpejt në drejtim të integrimit në Bashkimin Evropian. Se po të jetë në opozitë dhe të votoj çdo projekt të qeverisë, vetëm për shkak të idees evropiane, mendoj se do të mendonim se jetonim në Suedi ose në Finlandë, sepse këtu në këto rrethana tona ballkanike, pa i bërë pjesë të pushtetit, partitë edhe nuk janë edhe aq konstruktive. Zotri Luma, pra atë që e përmendëm është paralajmëruar takim pas një javë gjysme mes liderit të opozitës Kristian Mickovski dhe kryeministri Dimitar Kovacevski. Çfarë prisni ju nga ky takim? Po që se analizohet me vëmendje përgjigje e zotit Mickovski që në start, pra para se të realizohet ai takim, me qëndrimin e vetë se dhe bisedojmë për ndryshimet kushtetutare, për të mos pas ndryshime kushtetutare, do të thotë se nga ky takim nuk mund pritet shumë. Por ajo që është edhe më shqetësuese dhe që i shqetëson edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, janë qëndrimet anti-evropiane të qarqeve me ndikim në Maqedoni, përfshi edhe ato qarqet akademike, cilët në fakt e akuzojnë Unionin Europian për këtë situatë në cilën gjindet Maqedonia karshi problemit me Bulgarin, duke kërkuar nga Unioni Europian ta disciplinoje Bulgarin dhe si qëthon ata, pra qarqet që janë kundra këtyne rjedhave të integrimeve të Maqedonisë në drejt Unionit Europian, ata thonë se kjo nuk do tjetë kërkes e fundit e Bulgarisë, në basë kësaj Bulgaria do të parashtrojë edhe kërkesat tjere, këshomerat e këshomerat, që në mënyrë kategorike për faqësuesit relevant të Unionit Europian e garantojnë se me kaq mbaron me këtë kërkes të fundit që rjedh nga jo që i tha Zotë Gjelali si përfundim apo plotësim i propozimit të Francës me Gjermani, që tash është në fakt edhe propozim i Bashkimit Evropian, pra Unionit Evropian, kategorikisht në këtë drejtim ma si pas qarqeve, them me relevancë të Unionit Evropian për faqësuesve dhe ambasadorve përfshi, edhe ambasadorin e Hollandës, thonë se Bulgaria këtu ma nuk ka rol që do t'i pengoje Maqedonisë bas këtyne ndryshimeve për qenë pjesë e Unionit Europian, por vetë Maqedonia mund t'jese penges e vetë vetës, po që se nuk realizohen reformat të paralajmëruara që kanë dështu si pas zotit ambasador, po edhe të qarqeve tjera të Unionit Europian, por edhe faktikisht edhe ne shohim, reformat në gjyqësor që ngecin, unë disa erë kam thënë në gjyqësor nuk mjaftojnë reformat, gjyqësori jonë kërkon revolucion mërenda në gjyqësor, jo reforma, sepse gjërat që ndodhen pikërisht fajnë më të madhe ka gjyqësori lidhje me landët e ishë speciale, si që është kjo gjykatë speciale, që në fakt u vjetëruan e u bane, anruan, është kaluan në fakt u shkuan në hares. Pra, rolin ma nuk do të ketë Bulgaria tjetë penges e kësaj. Sepse, po që se hymë në analizën e retrospektive të animo edhe pala Bulgare, edhe pala Macedona, se kanë në ratë dhe akord për mes komisioneve të ndryshme që duhet zhvillojnë bisedat në lidhje me ata që u përmend pak më për para, për identitetin, për gjuhun, për
për katsin, rjedhen kombëtare e kështu me radhë, për ekonomin, për shkrimin e kështu me radhë, pra këto, për këto gjëra kanë ra dakord, edhe pala bulgare, edhe pala macedonase, do të nxiren argumentet, faktet, që janë relevante karshi historis, karshi politikës, karshi rjedhave të ndryshme në relacion të Macedonasve dhe të Bulgarve dhe në këtë drejtim cilat fakte do dominojnë, ajo do tjetë realiteti i kësaj. Këtu nuk, si pas me, nuk ka nevoj as pala Bulgare të shqetsohet, po kese ka fakte me cilat do të dëshmoje atë që thot pala Bulgare, as pala Macedonase nuk duhet shqetsohet, po që se ka fakte dëshmoje atë që thot pala Macedonase. Në këtë drejtim, pra, kanë ra dakord, bisedat do të zhvillohen, pa marë parasysh që do të ketë pengesa, por kjo ma nuk do të jetë penges unilaterale, si që ishe deri më tani përfshi edhe me këtë kërkes të palës bulgare për inkorporimin e etnosit bulgar në preambullën e Macedonisë. Kështu që në basit të kryet kjo, po që se kryet në këtë afat, tashi shpresa vdese fundit, të shpresojmë se do tjetë kështu, edhepse me këto paralajmërime, me ata që parashtruat ju, çka pritet nga ky takim, unë mendoj se me këto qëndrime të vëmëros nga ky takim nuk pres, spaku unë nuk pres asgja, por mendoj se edhe qaqe prandej janë të shqetsume, qaqe të Unionit Europian, ambasador të ndryshëm, dhe dalin me qëndrimet e veta, kinse do ta mbushin me ment zotin Mickovski të mos bëje kalkulime anti-europiane të ndaj Macedonis dhe të ullet, bisedoje dhe të dakordohet se duhet bëhan ndryshime kushtetuese, po basasaj le të caktohet data për zgjedhjet, ato të jenë të rregullta, ato të jenë parakoshme, është çështje krejt tjetër. Atë kryetari vëmëror do pamënesë është pronuar edhe se grupi punës për ndryshime kushtetuese po përgatit ridefinim të shtetit. Si shihni këto pretendime? Ora se ky reagim vjen nga informacionet që ai ka marrë se brenda grupit punues është fakt se është hapur edhe çështja e ndryshimit të kushtetutës në aspektin e zëvendësimit të 20% me gjuhën shqip ose shqiptar. Dhe ky ka qenë një proces ose një debat shumë legjitim që e kanë iniciuar si pas asaj që e diun antarë shqiptar të grupit të punës dhe normalisht që nuk është pritur me refuzim nga antarë tjerë dhe që është menduar se si ta formulojnë në atë mënyrë që përveç se për ndryshimet kushtetuese që kanë bënë me propozimin francez, apo më konkretisht me përfshirjen e bulgarëve në preambullën e kushtetutës, të votohen edhe këto ndryshime që natyrisht se i tangojnë ose i shqetësojnë vetëm shqiptarët etnik këtu. Edhe të në momentin që zoti Mickovski ka parë se nga ky debat mund të krijojë një kaos të re ose një shkak të ri për të kundërshtuar ndryshimet kushtetuese, ai dha alarmin se qeveria ose partit ose antarët të ati komiteti ku nuk bëm pjesë, po që ndisin një loj Macedonie të re, ku ridefinohet shteti dhe mendoj se këtu aludon të qarte heqja 20% dhe zëvendësimi me gjuhë shqipe ose shqiptar. Dhe në këtë aspekt ai mendon se do të bëhet binacionalizimi i Maqedonisë së Veriut, pra nga një shtet multietnik do të bëhet një shtet dyetnik, dhe ato e paraqiti si rrezik. Dhe ky alarm mendoj se bëri që këto ndryshime kushtetuese të jenë të fokusuara vetëm te qëllimi përse iniciohen, pra vetëm te përfshirja e bulgarëve dhe të tjerëve në preambullën e kushtetutës, me qëllim të përmbushjes së obligimeve nga propozimi francez, e jo të hapet edhe me tema tjera. Dhe ajo edhe është fakt, pra propozimi ose drafti të cilën e kanë dërguar
ekspertët nga grupi i punës nuk përmban çështjen 20%. Atë konfirmoi sot edhe kryetari i parlamentit zoti Talat Xhaferi, i cili tha se 20% nuk do të jetë temë në këto dyshime kushtetuese, do të duhet të presin dyshime tjera kushtetuese dhe besoj se me këtë mbyllet edhe tema ose alarmi shqetësimi që ngre Mickovski. Tani është Mickovski kundër ndryshimit të 20%, unë besoj se nuk është, për shkak se ndryshimi i 20% ose zëvendësimi i këtij termi me termin shqiptar dhe gjuhën shqipe nuk ndryshon asgjë përmbajtësisht. Për shkak se shqiptarët përmenden në kushtetutë, përmenden në preambulën e kushtetutës, ku për shkajtësirëve përmenden si pjesë e popullit shqiptar. Pastaj gjuhën shqipe është e rregulluar me ligj ku po ashtu përmendet gjuhën shqipe. Pra nuk ka asnjë ndryshim thelpsor të kushtetutës i cili mund të jetë probleme edhe për vëmërovët do përmënen. Mickovski në raste e tha edhe publikisht se nuk ka asgjë kundër që kjo të hiqet, mirë po kishte disa para kushte tjera që besoj se ishin shenjë se ai vetëm mund të hyjë ose të nisë në procesin e negocimit të kësaj çështje. Mirë po ai tash e shfrytëzon këtë temë me qëllim që të përfitojë sa më shumë pikë politike. Për shkak se nuk mund të mobilizosh masa nëse nuk përhap frikë te ato. Dhe këtë dëshiron ta bëj, pra të mobilizojë ato masa, ato turma nacionaliste, të cilët tradicionalisht janë votues të VMRO DPMNE-s, dhe mënyra më e mirë e mobilizimit të tyre është jo premtimi një perspektive evropiane, një standardi më të mirë të jetesës, por frika se bulgarët do t'i asimilojnë Maqedonasit dhe frika se shqiptarët do t'u marrin shtetin. Kjo strategji me dhe se zbatojnë. Kur jemi të ridefinimi i shtetit, ne dim që dhe parti politike kanë pasur për moto kryesore ridefinimin e shtetit. Nga këndë vështrimi juaj, realisht, a i duhet Maqedonisë së Veriut të ridefinim? Unë nuk do t'a quaj ridefinim të shtetit, zëvendësimin e 20% me... Las në aspekt më zgjeru. Ose konkretizimin me termin shqiptar ose gjuhë shqipe. Unë mendoj se me marrëveshjen e Ohrit, Maqedonia e Veriut është ridefinuar dhe ridiku dhe është një shtet modern i cili ka bazë që të zhvillohet edhe më shumë në kuptimin e të drejtave të njeriut, në kuptimin e të drejtave kolektive, po edhe të shqiptarve, në kuptimin e respektimit të shtetit ligjor, të implementimit ligjeve. Ka pengesa, ka shumë probleme në këtë drejtim dhe ka shumë debate dhe është e natyrshme se debati për të drejtat e njeriut, debati se deri ku duhet zgjeruar ato të drejta është i pranishëm kudo, nuk është vetëm në rastin e Maqedonisë së Veriut. Por ky debat është sidomos i ashpër në vendet multietnike dhe multireligjioze. Pra janë marrëdhënie dinamike dhe janë procese shumë dinamike të gjitha këto të drejta ose definimi i tyre dhe unë nuk besoj se tani është e nevojshme që të ketë një ridefinim rënësor me ato që të thuhet se marrëveshja e Ohrit nuk bën dhe tani do të bëjmë një marrëveshje të re. Për ta ndarë Maqedoninë unë mendoj se është shumë e vogël. Pastaj ndarja e Bosnjës në vija etnike po tregohet se ka paralizuar shtetin dhe nuk ka bërë që shteti të jetë më funksional por përkundazi. Në Maqedoni nuk kemi një ndarje të qartë etnike shqiptar Maqedonas që do të mund të zbatoj një do të thoja një sistem federal i rregullimit shtetit. Pra nuk ka da atë shumë hapësirë ose atë shumë nevojë që të mendohet në këtë drejtim. Ridefinim i shtetit mendoj se duhet në aspektin e reformave rënësore në sistemin gjyqësor dhe në administratën shtetërore. Për shkak se reformat në sistemin gjyqësor janë para kusht që vendi të zhvillohet edhe ekonomikisht, por edhe të përmirësohet standardi jetesës këtu,
dhe reformat në administratë, e cila si duket ka humbur hapin e modernizimit, për shkak se ende funksionon me mendsinë komuniste, ku administratori është shefi, drejtori, pronari i atij që vjen, i qytetarit që vjen të kryej punë, por duhet të jetë e kundërta, për shkak se qytetari është shefi i administratorit, për shkak se me taksat e tij ai paguon që t'i shërbejë qytetarit. Dhe pikërisht kjo mendësi ende nuk është ndryshuar këtu dhe administrata për shkak të mënyrës se si është përzgjedhur dhe si janë punësuar administratorët, mendoj se vuan nga një mungesë efikasiteti kronik, do të thoja. Do ta përdori fjalorin e mjekësisë, i cili mbas edhe kërkon një ridefinim ose një riformatim rënësor me qëllim që të bëhet më funksional. Këtë ka bërë Kroacia gjatë procesit të negociatave me Bashkimin Evropian diku në 2014-15, dhe këtë do e bëj edhe Maqedonia, për shkak se 120.000 administratorë në 1.7 ose 8 milion banor janë shumë. Kroacia diku ka 65.000, ose ka pasur në vitin 2008-2009, kur ka filluar procesin e reformimit të administratës, në një shtet i cili ka diku 3 milion se 2.5 milion banor. Pra, është e qartë se duhet zvogëlohet numri i administratorëve dhe është e qartë se duhet bërë reforma rënësore, thelpsore në gjyqësorë, me qëllim që shteti të funksionojë si duhet. Po, zotëri Luma, edhe diçka në lidhje me këto ndryshime, a ka nevojë, a s'ka nevojë? Nocioni 20%, kam thënë edhe njëherë, më duket se pikërisht në këtë televizion, nuk është nocion identitar, është nocion numerik. Tash aludohet se 20% janë mbi 20% shqiptarët dhe kanë të drejtë ta përdorin atë gjuhë ashtu si është rregulluar me kushtetutë. Por nesër pas nesër kjo e drejtë mund të kaloje të do një etnikum tjetër që supozojmë tani që mund të kaloje 20% e shqiptarët mos jenë 20%, kështu me radhë. Prandaj, nevoja për të ndryshu këtë është mase e nevojshme, mase e vërtet se ka nevoj. Por momenti, më kam thënë edhe këtu, edhe diku tjetër, momenti kur kërkohet ajo është paka shumë i papërshtatshëm, sepse partit, kam thënë edhe e përsëris, partit politike në fushatën elektorale, para se të hynë në zgjedhje, duhet paraqesin program ku do të jetë edhe kjo pjesë e atyre ndryshimeve. Kurse, ajo që u tha këtu pikërisht edhe u përmend, se shqiptarët në preambull janë pjesë e popullit shqiptar që jeton në Maqedoni, me atë të gjithë njohësit e kuptimeve konstitucionale, kushtetutare, edhin se aludohet për pakicë kombëtare. Se vetëm pakicat kombëtare të një shtetit, popullatës të një shtetit, që jetojnë në një shtet tjetër, quhen pakicë kombëtare. Dhe në këtë drejtim, për mua nuk është shumë e rëndësi tash për tash 20%, sa do të ishte më e rëndësi pikërisht kjo pjesë e shqiptarëve dhe atje ku çka duhet të ndryshohet. Pikërisht definimi shteti i Maqedonisë i kujt është. Siç ishte ma formulimi në kushtetutën e Maqedonisë të asaj Jugoslavie ka qenë shumë më e mirë rregulluar se Maqedonia është shtet i maqedonasve, presje shqiptarëve dhe etnikumeve tjera që jetojnë në Maqedoni. Me këtë tani më ka element të federalizmit, por nuk është e domosdoshme tjetë federalizim teritorial, sepse Belgjia është shtet federal, jo teritorial, ku të drejtat e dy etnoseve, entiteteve ma kryesore, janë të barabartë, me të gjitha aspektet. Kështu që në këtë drejtim, por them, momenti është e vërtet që edhe janë dakordu
edhe kreu i parlamentit edhe partit politike, se tani, me qenë se kemi një moment shumë me rëndësi për Maqedonin në drejt në realizimin e procedurave, plotësimit procedurave për rrugtimin e saj drejt bashkimit evropian, pikërisht me inkorporimin e bulgarve edhe dytë, më duket se kroatëve edhe zdikujt tjetër, të jetë pjesë e preambulus, ashtu si që janë edhe shqiptarët atje. Më thënë, këtu nuk ka asnjë dallim, krejt këta që janë përmend, janë një kategori. Konform asaj si është definu statusi shqiptarëve në preambull. Zotëri Neziri përmendje edhe deklaratën e krye parlamentarit Gjaferi, i cili tha se 20% duhet të pret hapjen tjetër të kushtetutës, por nga ana tjetër partitë politike, citoj këtu kryetarin e Aleancës për Shqiptarët Aravari, thotë se do të shfrytëzoj çdo mekanizëm demokratik që të bëjë mira ndryshimin e 20%-shit. E drejt e çdo lideri, çdo partie, konform konceptit programor të veprimit të vetë në arenën politike të Maqedonisë, të shfaqe edhe kërkesat të ndryshme. Unë them, kërkesa nuk është, do më thënë që i s'duhet bëhet, por tashi kushtëzime në mënyrë, këtu vjen ajo burria, apo tinzarlëku. Kjo është në formë tinzare, dikush donë të përfitoje diqka, në kohën kur, ja, aj tjetëri është në zortë, unë do të bëjë diqka. Jo, kjo punë bëhet ka ko. Do dalim, do vinë zgjedhjet, let ulen, let formulojnë konceptin e mirë të programit të vetë politik, let ceken kërkesat, jo vetëm në mënyrë deklarative, unë angazhohem për qenë shqiptarët pjesë konstitutive, asë kundi nuk të regun në qëfar forme a i angazhohet për të bëhatë. Ose nuk din, ose ata e ka vetëm pro forme, vetëm që të regohet se ja është ma patriot se në një palë tjetër e këshumera. Këto gjëra duhet spaku partitë politike shqiptare njere për gjithmon të eliminojnë nga fush veprimi i vetë dhe të jenë shumë precis në programet e veta për çka do angazhohen. Qoftë ajo nga aspekti i asaj si duhet të duket kushtetuta e Maqedonisë, si duhet të duket rrjedhat ekonomike në Maqedoni, në shëndetësi, drejtësi, jurisprudencë, e kështu me radhë. Po, zotëri Neziri, thash, krye parlamentari ka qëndrimin se 20% që është veç më të qështje e kryer, do më thënë që nuk do të miret parasysh kësaj here, por nga nga tjetër kemi partit politike cilët po vazhdojnë me qëndrimet e tyre në lidhja me 20%-shit, përmenda Taravarin, por kemi edhe grupin e zjarit i cili dërgoj edhe disa amendamente në grupin e punës në Ministrinë e Drejtësisë. A mendoni që do të kushtëzojnë procesin e ndryshimeve kushtetuese partit politike shqiptare, apo jo? Nuk besoj se mund të me kushtëzime në këtë rast të binden 50 deputet Maqedonas që t'i përkrajnë ato ndryshime. Përshkak se shqiptarët janë diku 29 deputet ose ne ato të lesë në mës 31 ose. Për të duen edhe 29 deputet Maqedonas të binden, po edhe të tjerë që të votojnë ato ndryshime kushtetuese. Dhe unë nuk mendoj se në këtë situatë tani mund të kushtëzohen ato. Sepse cili është interesi më parsor për integrim në bashkimin evropian. Gjitha anketat e tregojnë se shqiptarët mbi 80 ose 90% mbështesin fuqishëm integrimin e vendit në bashkimin evropian. Përkundër euroskeptikëve që tani në anketat e fundit dolën diku 43% që mendojnë se integrimin në bashkimin evropian nuk është edhe aq ide e mirë pra te vetë Maqedonasit. Nërko që ky disponim para 10 viteve ka qenë ta njëjtë agjencije matjes e disponimit të opinionit publik, ka qenë 22%, pra është dyfishuar për 10 vite numri atyre që mendojnë se integrimin në bashkimin evropian nuk është një ide mirë, ose një procesi mirë. Për tani, kur kemi parasysh këto disponime, atëherë kush kë mund të akushëzoj? Pra nuk jam shqiptarët në pozicion që t'i akushëzojnë Maqedonasit, se nëse ju nuk i votoni ndryshimet kushtetuese për zëvendësimin e 20%-shit,
ne nuk do të votojmë dëshimet kushtetuese që do të na hapin dyert e lëvizjes së mëtejshme drejt bashkimit evropian. Dhe unë për këtë mendoj se nuk është momenti që tani kjo loj politike të bëhet dhe duke marrë parasysh edhe vet sinjalet dhe mesazhe që vijnë nga faktori ndërkombëtar si kërkon që të mos zgjerohen në ndryshime, po të fokusohet vetëm te ajo që është qëllimi i këtyre ndryshimeve. Mendoj se është shumë pak gjasa që 20% të përfshihet në këto ndryshime kushtetuese. Dhe tani pse parti politike të caktuara ende përmendin, është bazë meje e vetmja kauzë etnike e cila ka mbetur që të trajtohet nga partitë politike shqiptare. Dhe mendoj se është legjitime që në strategjitë e tyre të jetë temë kryesore dhe kjo, pa të jetë 20% një nga temat e cilat do të jenë të pranishme në opinion, për shkak se në atë mënyrë do të arsyetohej edhe angazhimi i tyre politik. Mirë po, nëse dëshirojmë ne seriozisht këtë problem të zgjidhim, unë mendoj se duhet të nisë një proces i njëjtë siç ishte procesin dëshimeve kushtetuese për marrëveshjen e Prespës, të jetë një proces i njëjtë siç është tani për marrëveshjen me Bullgarinë, pra duke arritur marrëveshje konkrete me partitë politike maqedonase, por për të arritur marrëveshje duhet dikush me letra, me arsyetime, me analizë, t'i shkoj Miskovskit në zyrë, t'i shkoj Kovacevskit në zyrë, t'i kërkoj mbështetje, të merrem vesh se si do të arrihet ai bashkëpunim për ato ndryshime, të përgatitet opinioni publik, të hapet edhe debate midis ekspertëve, dhe kështu në këtë proces të rrjedh natyrshëm, të rrjedhin natyrshëm gjërat deri te rezultati final i cili do të ishte votimi në parlament. Dhe unë besoj se nëse nis ky proces pas 2 ose 3 vite, ose kur do të jetë momenti, atëherë do të jetë shumë kollaj që të bindën partitë politike maqedonase, për shkak se ne e dim se as VMRO DPM, as LSDM nuk do të mund të bëjnë qeveri pa një parti shqiptare. Dhe nëse një parti maqedonase do të dalë kundër një kërkese kyqe, ose kërkese fundit etnike, do të thoja shqiptare, atëherë, cila parti shqiptare do të bënte koalicion me atë. Pra ndodhi në 2017 në VMRO, do përmëne i fitoj zgjedhjet me 2 deputete përsi, por nuk arriti të formoj qeverin pikërisht për shkak të qëndrimeve anti-shqiptare që kishe. Dhe unë mendoj se tani ka marrë leksionin ajo parti, ka mësuar mësimin, dhe din që për të arritur të qeverisja, nuk të nevojitem vetëm të fitosh më shumë deputet se sa partia qëtër maqedonase, por të duhet edhe një partner, një kapacitet koalicionues me shqiptarët, dhe për të ndërtuar ato kapacitete koalicionuese, duhet të kesh raporte korekte dhe të mira me partit shqiptare. Dhe ato raporte korekte nuk kuptojnë pikërisht edhe këto kërkesa. Dhe mendoj se është shumë, kjo ndërvarsi krijon shumë mundësi që të bëhet kjo ndryshim, nuk është i pamundur, të bëhet, mirë po, nuk ka pasur dhe më tani asnjë iniciativë serioze. Gjithçka ka qenë në suaza të retorikës politike për përdorim të elektorati i tyre, për përdorim të fushatave parazgjedhore, ose për përdorim të zdi të hapjes të debateve në opinion me qëllim që të mos debatohen gjërat si atë janë më kryesore, më substanciale për qytetarët. Vetëm një kështu mendim timin në lidhje me këto gjëra. Shifni, Unioni Europian nuk t'i hap dyert kur sheh se mbulosh me organin politik të Jugosllavisë dhe vajton mbi jastëkun që ta ka lënë Titoja. Do të thonë, ata nuk janë, ata e shohin këtë dukuri këtu në Maqedoni që është shumë prezente. Qarqe të ndryshme me influencë dalin, ishe 25 maj, ishe 4 maj, ishe zdi kush, edhe që faqin pikërish këtë, tregojnë se mbulohen me këtë organ politik Jugoslav dhe vajtojnë në jastëkun e Titos.
Me këtë nuk shkohet në Evropë. Me këtë formë të veprimit nuk shkohet në Evropë. Ta pranon Evropa. Do të kisha dashur të dalin në një temë tjetër, ashtu siç përmenda në fillim të emisionit, që do të diskutojmë edhe rreth bashkëpunimit opozitar mes Lëvizjes Besa dhe Alternativës të Nderuar, si e shihni bashkëpunimin mes dy partive që dikur ishin një. Et që tani prap po bëhen bashkë. Shifni, dukurit e këtila nuk janë pjesë hapsirës politike shqiptare, po kemi gjithandej, te rafshi politik etnosit shqiptar, ashtu të them, qoftë këtu, qoftë në Shqipëri, e kështu me radhë. E keqe është kur ka përçarje, por çdo integrim, bashkim, si kaus, të ketë avancimin e çështjeve të ndryshme, u përmendën këtu ato që janë pjesë e politikave bashkohore të çdo shteti, të çdo programi politik partijak, dhe në këtë drejtim duhet edhe të përshëndetet, se gjithni duke u nisur nga ajo se një bashkëpunim i këtij, një integrim i këtij i ideve, se idet kur bashkohen, por edhe kur ndahen, janë dy. Do me thënë se cili ka dy ide, edhe kur ndahen. Por prandaj edhe ideja shumë me rëndësi para asaj që është materiale. Materiale si të ndahet për gjysmot. Ideja mbetet në katror gjithni. Prandaj, jo vetëm në këtë aspekt se kanë qenë dikur bashkë për sëri bashkohen, po unë mendoj se partitë politike shqiptare spaku, këtu në Maqedoni, duhet kënë spaku një konsenzus për bashkët në cilat pika gjithni do të kenë bashkëpunim. Kur janë për interes kombëtar shqiptar të popullatës shqiptare këtu në Maqedoni, por jo vetëm në Maqedoni, por edhe për rrjedhat e politikave gjithandej, sepse ne kemi hapësirë shqiptare në Kosovë, kemi në Shqipëri, kemi në Serbi, në Malë të Zi, e kështu me radhë. Në këtë drejtim, unë kujtoj se duhet bëhet një koncept ku qëndrimet pa marë parasysh a do t'jenë në pozit apo në pozit, kur do t'dale në shesh, në rendite një interes që është në funksion të avancimit, të çfarë do lloj qoftë politik të shqiptarve, të kjetë bashkëpunim. Për ndryshe, pluralizmi nënkupton edhe mendimet tjera, por janë për formën si duhet arjen ato, për angazhimet në drejtim të zgjidhjes kuadrit të mirëfillt, mos bëhen kuadro vetëm ata që janë servil, vetëm ata që shkojnë mbas liderit apo kujt diçka, po atje të ketë një parametër, të kenë parametra të mirëfillta, se kush ku duhet të emërohet, të përcillet në mënyrë të kritike punën e atij, atëherë kur ai devion nga ajo që është interes jo vetëm politik, kjo politik partijak, por edhe interes, kur devion nga interesi kombëtar, atëherë në mënyrë publike duhet të thuhet se kjo nuk është në rregull. Bie fjala, kemi bisedu edhe këtu, grupi, përmend për para, grupi i zjarit në Suazat të BDI-s, ata disi si mbas meje u në fillim dollën si mendim alternativ në Suazat të BDI-s, por ma vonë devijuan dhe filluan të çfaqin edhe interesa vetanake duke surmu individ dhe jo koncept politik. Individi kur surmohet, ai ka mundësi edhe të korrigjohet ose të eliminohet nga skena. Por koncepti, kur surmohet koncepti dhe ka argumente për ta surmu atë koncept, atëherë duhet komplet partia si e tillë të ulet dhe të analizoje ku ka gabu, ka gabu apo s'ka gabu, apo ka një prapavi në këtë që merë për si rol grupi i zjarit për të ba... Të gjelim të bashkëpunimi opozitar. Kjo është ajo. Zotri Neziri, ju si e shihni
bashkëpunimi mes BES-s dhe alternativës? Shifni, mendoj se është një hap i mirë për ngjeshjen e opozitës, radhëve të opozitës. Shkak se partitë politike, sidomos ato shqiptare, edhe pse kanë afërsi ideologjike, ndër këto ideve, shumë rrallë kanë lidhin koalicione. Dhe kur lidhin koalicione, shumë shkurt zgjasin. Merreni vetë krahasoni skenën politike të partive shqiptare me skenën politike të partitë maqedonase. Tani kemi mas 4 ose 5 viteve që doli partia demokratike e lidhja demokratike e Pavle Trajanovit nga koalicioni të stëmës. Nuk janë aq vibrante këto lëvizje, nuk janë aq të shpeshta këto lidhje dhe prishjet koalicioneve si që ndojnë të partitë shqiptare. Dhe mendoj se është një hapi mirë, edhe pse nuk besoj se do të arri atë efekt që kishte lëvizja Besa në momentin kër u paraqit si një frymë e re politike në skenën politike të Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, është një hap drejt bashkimit të partive që kanë të njëjtin qëllim. Pra kanë një qëllim për ta arritur pushtetin, për t'i fituar zgjedhjet, dhe kanë një platformë dhe mënyrë të qeverisjet se cila mendojnë se do t'jetë më e mirë se sa ajo që është e qeverisë aktuale. Dhe përderisa kemi parti të ndryshme me qëllim të njëjtë dhe nuk kemi koalicion, atëherë në atë rast bëhet fjalë për konkurrencë. Në konkurrencë janë kompanitë ndryshme. Pra kemi konkurrencë midis Pepsi dhe Coca-Cola, kemi konkurrencë midis McDonald's dhe Burger King. Mirpo në politikë nuk mund të ketë konkurrencë kur produkti është i njëjtë, kur ideja është e njëjtë që plasohet në opinion. Për shkak se ato nuk janë kompani private, janë parti politike që kanë për qëllim ose tentojnë të artikulojnë interesin publik të votuesit, të shoqërisë. Dhe mendoj se kjo ngjeshje dhe ky unifikim i opozitës, nëse do të vazhdojë edhe me parti të tjera ose grupe të tjera që tani më nuk janë pjesë e pushtetit, nga një anë dhe unifikimi i partive që janë pjesë e pushtetit nga ana tjetër. Mendoj se do t'i bëjë mirë demokracisë, sidomos te pjesa shqiptare, për shkak se nuk do të ketë më 12 parti që do të garojnë për 25 deputet ose 30 deputet sa mund të fitojnë shqiptarët. Prej atyre 12 partive do të mund të krijojnë dy bloqe të cilat do të bashkohen rreth ideve të njëjta ose të parafërta. Dhe në atë mënyrë do të efektuojnë votën shqiptare, mirë po edhe do të rrisin fuqinë e ndikimit në vendimmarrje. Me një opozit të fuqishme, mendoj se edhe qeveria nuk do ta ketë të lehtë të funksionoj në disa raste e papërgjeshme. Për shkak se do të jetë vëzhguesi shumë i fuqishëm i të gjitha proceseve. Andaj edhe mendoj se është një veprim i mirë. Në sa i kanë nevojshme shqiptarët të kenë një opozit të fortë, pasi që vite me radhë Bashkimi Demokratik për Integrim është forca kryesore politike e shqiptarëve dhe është në pushtet. Më thënë, sa e kemi të nevojshme në shqiptarët e Maqedonisë së Veriut që të kemi një opozit shqiptarë të fort? Disi është ajo thënja që për të lëvizur bicikleta nevojitin dy rota. Edhe në këtë ras për të lëvizur që është që të përpara nevojitet pushteti që t'i nisë, ndërko që opozita që t'i ndjek, që mos ketë keq përdorime apo devijime nga proceset. Andaj edhe opozita e fuqishme është parakusht kryesor ose garanca kryesore se qeveria do të lëviz në drejtimin e duhur ose do të përmbush premtimet që ka dhënë. Për shkak se ju e keni parasysh se jo vetëm në rrafshin qendror, në pushtetin qendror, por edhe në pushtetin lokal kemi parti që kanë dhënë premtime të shumta para zgjedhjeve, po pasi kanë fituar pushtetin e kanë parë që nuk është edhe aq në interes për to si parti që ti realizojnë ato projekte. Mirë po nuk ka opozit që u akujton.
Pra opozita atrole ka, që të dalë dhe të jetë aktive në kritika, që të monitoroj, të zbuloj raste të keqpërdorimeve, devijimeve të partive në pushtet, dhe të mbaj ato në një frikë konstante se të mos, ose një formë parandalimi që të mos keqpërdorin pushtetin, apo të mos krijoj një atmosferë konformiste, ku pushteti do të shifet vetëm si benefit e jo si obligim, ose si shërbim. Andaj edhe një opozite fuqishme do t'i bënte mirë edhe pushtetit. Kështu, lidhje me opozitë, ja, do mos do të sqarojmë disa gjëra. Kur thotë ju e fuqishme, duhet të dim çka nën kuptojmë me të fuqishme. Numër të madh të deputetëve, siç është VMR-ja, opozitë e fortë për ka numri, por është opozitë jo konstruktive. Opozita e fuqishme është opozit konstruktive. Do më thënë, opozit kur për çështje me interes gjithë kombëtar, të themi gjithë shtetënore, kështu me radhë, jep kontributin e vetë që të punët të ecin për para. Jep kontributin e vetë pozitës. Do më thënë, duhen tash 7-5 apo krejt partia, do të të po, do në të kese ndryshime kushtetutare, dhe votojmë ne, mandej do shkojmë zgjedhje. Pala shqiptare, opozit, mund tjene edhe dy deputet, po që se ata kanë koncept politik, ide të mirëfill politik, ata mund tjene shumë të fuqishëm me ide të veta që do të prezentojnë në parlament për t'i ndihmu në raste konkrete, ose për t'a surmu devijimet e pozitës. Kjo pa nënkupton opozit të fuqishme. Jo pse ka 51 me 49 deputet. Nuk do të tot kur nuk është është opozit destruktive, si që është VMR-ja. Edhe pesha politike në disa raste vlenë. Si? Edhe pesha politike në disa raste? Jo, pesha politike në kuptimin e numerik, apo pesha politike në kuptimin ideor. Unë e kam fjarën, pesha politike në kuptimin ideor është opozit e vërtet. Jo, ato me që kur vjen puna... Por sa mund të vjenë si përfaqe ajo në që fse nuk është e fort në aspekt numerik, si që thoni ju? Në aspekt, tash, në kjo se një deputet më ka ma shumë një napal, e kryon qeveri, ka mundësit bëje qeveri konform kushtetutus si janë të regullume format e formimit qeveris. Tema që në Maqedoni është, po që se ke 61 deputet, mund të bëjsh qeveri, edhepse 59 janë në opozit. Ajo opozit, po që se ka format e veta ideore të mirëfilta, mund tjetë edhe nga pozita do një deputet të ta ka dalë, se ne gabime kemi këtu në këtë formë që jecim, po që se është parti që funksionon bazat të mirëfilta demokratike, demokraci institucionale dhe funksionale, jo demokraci si që kemi mësu ne me kërbashën dorë të qesë për punë, në që se ti bësh kështu ose ashtu do një mendim pëse ka qenë ideja e mirë e ati, nuk i pëlqen liderit apo partis. Në më thanë, këtu e kam fjallën, këti vende, kjo ka ndodhe dhe në Amerikë, tash ka marru cila palë, kur erdh puna interesi Amerikës, u qunë ata, mduke që partis Trumpit, u qunë ata, thanë, ka dale, gabime kemi, unë do të votoj për demokratët, jo për republikantë. Kështu që ka njerës që kanë vetë dijen e vete, kanë dignitetin e vetë politik dhe del dhe thot në këtë form që ne u veqim nuk është në regu, ne duhet të ndrojmë. Ka drejt këj opozitës që thot se këto gjana duhet ndryshoj dhe duhet pranohet amandamenti i opozitës të vem në funksion. Këto janë raportet e mirë filta. Them gjithni kur kemi opozit konstruktive, por edhe pozit konstruktive në funksion të mirë mbajtjes gjitha institucioneve të shtetit. Mirë, ne jemi këtu në fund të emisionit, unë ju falenderoj sinqerisht që ishtë pjese argumentit të sotë. Falenderit e juve për shtesë. Ishte knatësi. Në nërëuar shikues, ne këtu mbarojmë këtë argument, dere javën ardhshme, bashkë mirë pafshim.